Kjo është shumë e thjeshtë, sepse kam parë se çfarë lloj personi je. Por ti nuk je aspak i tillë. Më pëlqeu dhembshuria që tregove për motrën tënde te shfaqja e talenteve, sinqeriteti që tregove në asamble, edhe tek festa, u tregove trim, edhe argëtues, edhe ajo që bëre për mua. Bërja e raportit të librit gjatë mungesës sime, u tregove shumë i sjellshëm, kështu që kur unë të shikoj, nuk shikoj aspak një dështak. Ti ke të gjitha cilësitë që unë admiroj. Todoja do t'i thotë se ditët e trishtimit po mbarojnë dhe ajo që i duhet është aty pranë saj. Dodoja do t'i kërkojë asaj që ta harrojë bambun muzikore dhe bashkë me Jumbo Manin dhe parashikuesin të bëhet mbretëresha Jumbo Kiking. E ftohtë si vetë akulli! Rinocerontët nuk bëjnë festa në klube nate. Numrat e tij janë poshtë mesatares. Mbi të gjitha, ai po e tejkalon dhe limitin. Nuk ka mundësi të ketë qenë lojtar në skuadër aq të fuqishme. Faleminderit Mini. Supa e Minit, e preferuara ime. Oh, shumë e mirë. Faleminderit Mini. Kjo supë po më bën të ndihem shumë, shumë më mirë. Me siguri që do bëhej një stiliste e njohur në të gjithë botën. Titullo dhe shndrit, Gurileta Gërshëra, Luftëtarja e paqes. Edhe unë jam një qen gjithashtu. Nëse të jesh qen do të thotë që je zoti Pibadi, që nuk ta kthen asnjëherë shpinën dhe që është gjithmonë aty për të të ngritur dhe kur dështon. Edhe që të do pavarësisht sa herë që ti mund ta kesh katranosur. Nëse kjo do të thotë të jesh një qen, atëherë po. Edhe unë jam një qen gjithashtu.